Një deputet e Partisë Demokratike ka bërë kallëzim në prokurorinë e krimeve të rënda, si ka marrë një kërcënim për kreun e opozitës Lulzim Basha. Lajmi konfirmohet për Ora News nga burime në prokurorinë e krimeve të rënda. Deputetja e PD-s, pasi ka marrë këtë kërcënim, ka bërë kallëzim penal, ndërsa prokuroria e krimeve të rënda i ka deleguar policisë hetimet për këtë çështje. Akuza të forta nga Selia Blu në emër të kryeministrit Rama, bori sekretari përgjithshëm i PD-s Arben Ristani. Ristani tha se Rama liroi kreun e bandës Emiliano Shullazin, i cili pa akor pas lirimit kërcënoi Lulzim Bashën. Cila është marrëveshja që ke ti zoti Rama me Emiliano Shullazin? A lirove ti atë nga burgu për të shërbyer porositë tua politike kërcënimet ndaj opozitës? A lirove ti Shullazin që të kërcënoi kryetarin e opozitës, siç dhe ai veproi pak orë pasi doli nga ambientet e policisë? Je sot zoti Rama përballë këtyre pyetjeve që janë padyshim jo vetëm akuza, por dhe provat për lidhjet organike që ti ke me këtë bandë. Pas këtij denoncimi publik të PD-s, zyra juridike kryeministrit bëri me dije se do të ketë një kallëzim në prokurori për Arben Ristanin ndaj këtyre deklaratave që sipas kryeministrisë janë të pavërteta. Në këtë reagim për media thuhet se kryeministri zotohet sërish se një provë vetme që mund ta lidhë atë me krimin mjafton që ai të tërhiqet nga detyra e nga politika dhe të vihet në dispozicion të drejtësisë.